Përshëndetje, mirë se erdhët në rubrikën tonë të gatimit. Sot do të përgatisim tavë kosi elbasani. Për këtë tavë do të na nevojitet rreth 1 kg mish, do të na nevojitet 1 litër kos. Gjithashtu do të na nevojitet 3 kokra vez. Unë kam vez fshati, pra vez të freskëta. Nëse i keni të mdhaja, atëherë mund të përgatisni edhe vetëm 2. Gjithashtu një lug miell gruri dhe një lug miell misri, pasi mielli misrit i jep shumë shije tavës së kosit dhe është tradicionale. Do të na nevojitet gjithashtu dhe 2 lug gjelle oriz dhe 2 deri në 3 lug gjelle gjalp. Atëherë do të vazhdojmë më një herë nga puna. Mishi duhet të jetë mish qingji ose mish dashi, pra duhet të jetë një mish me yndyrë. Dhe do të fillojmë duke vendosur copëzat e mishit në tenxhere. Do t'i lëmë derisa të pinë ujin e tyre dhe më pas do t'i shtojmë ujë. Por mund përgatit edhe në një mënyrë tjetër. Mund ta përgatisim edhe më përpara mishin, pra ta vendosim dhe ta skuqim, por duke qenë që do të marrë një faqe në furrë, un do ta bëj vetëm të zier, pra nuk do ta skuq paraprakisht, por edhe mund ta skuqni. Atëherë do t'i shtojmë krip, do ta mbulojmë me kapak, un gjithmonë përdor për tenxherën me presion sepse ruan shijen dhe e zin më shpejt mishin. Ndërkohë do të përgatisim tre vez, të cilat do t'i rrahim. Është e mira që t'jen vez fshati, sepse dhe rezultati në fund do t'jetë akoma dhe i më i mirë. Do t'i rrahim vezët me një tel kuzhine, ose dhe me piru, nuk ka shumë rëndësi. Dhe më pas do të shtojmë kripën, do të shtojmë edhe pa krip, por me kujdes, sepse kemi shtuar krip edhe tek mishi. Më pas do të shtojmë miellin e grurit dhe miellin e misrit. Mund ta bëni edhe vetëm me miell gruri, por me miell misri është në mënyrën më tradicionale dhe jep shumë shije tavës së kosit dhe jep atë veçantinë e saj. Pasi i tretëm mirë miellin së bashku me vezët, do të shtojmë në të kosin. Kemi 1 litër kos. E mira do të ishte që të ishte kos shtëpie, sepse dhe shije do të jetë më e mirë. Do ta përzijem, pra do ta trazojm mirë derisa të bëjmë një masë homogjene. Dhe me këtë trashësi, sërish këtu ka edhe një mënyrë tjetër për ta përgatitur, kështu siç e kemi, mund ta vendosim në tenxhere dhe mund t'i japim një val, por unë besoj se nuk është e nevojshme, sepse do të kaloj në furrë për të paktën 45 minuta. Atëherë orizin do ta vendosim në ujë të ftohtë që të bymehet, pra të dyfishoj vëllimin e ti, ose dhe mund ta zjeni pak, por besoj nuk është e nevojshme të zjet, sepse duke qenë se do të kaloj edhe në furrë, do të ketë mjaftueshëm kohë për të zier. Në momentin që mishi e piu të gjithë lëngun e ti, do t'i shtojmë ujin, do t'a mbulojmë me ujë, pra jo shumë ujë, vetëm sa t'a mbulojmë, dhe do t'a lëmë derisa të zjej. Më pas, do të vendosim pak gjalp në një tavë ose në tepsi, varet se ku do t'a përgatisni ju. Do ta lyem tepsin me gjalp dhe nuk do të shtojmë më yndyrë. Kjo yndyrë pra do ta mjaftoj. Do lën gati 3 lug, por unë kam lug të vogël çaji, pra është mjaftueshme 2 lug apo 3 lug gjelle, jo më shumë sepse do na bëhet e yndyrshme. Do të shtojmë tani orizin, i cili siç edhe e shikoni është bymyer, pra është dyfishuar. Pak oriz, gati një grusht me oriz. Shumica nuk e shtojnë, por duhet të dini që kjo është mënyra më tradicionale e përgatitjes së tavës së kosit. Pra duhet patjetër të shtohet oriz poshtë, sepse duke u piksur, atëherë edhe tava e kosit do të dalë në trashësinë e duhur, që të pritet me thik. Pra nuk do të jetë një tavë kosi e lëngshme, por do të jetë e plot dhe e trashë që do pritet me thik. Atëherë vazhdojmë duke vendosur copëzat e mishit në tavë. Janë zier jo plotësisht, sepse do të vazhdojnë zierjen edhe me kosin. Pasi t'i vendosim, do të hedhim mbi të masën e përgatitur. Më parë, lëngun e kemi provuar edhe për krip. Nëse është e nevojshme, mund t'i shtoni edhe pak. Tani do të përzijem lëngun e mishit, sikur se dhe shikoni shumë pak, gati një gotë e gjys, jo më shumë, sepse do të bëhet shumë e hollë. Do të përzijem me kujdes tek masa që kemi përgatitur me kos edhe vez. E përzijem mirë, dhe të gjithë masën do të hedhim
në tavë, pra do t'i mbulojmë copëzat e mishit, që edhe mos na thahen, por edhe të vazhdojnë zierjen. E mira do t'ishte që kosi të ishte pak i tharët, sepse do t'i api shumë shi ajo athtia, por nëse kosi do t'jeti ambël, se bashku dhe me mielin që përdorëm, do t'dali shumë ambël. Gjalpi mund t'ja shtonim edhe si për tavës, por duke qenë se do të shkri, atëherë do dali vetë në bisi përfaqe, kështu që nuk po i shtojmë më gjalp sipër, ja si kurse dhe shikohet pak, duke u shkrir ka dalë në bisi përfaqe dhe do të dali gjithë në bisi përfaqe në fakt. Hedhim dhe pak gjalp që në kam betur. Edhe do të afusim në furë, ta pjekim për 25 minuta në 250 gradë, por e kam thënë gjithmonë kjo varet edhe nga stufa juaj. Kështu që do të kontroloni, kur të marrë atë koren e bukur dhe ngjyrën e artë, do ta hishni. Kjo pra ishte edhe recita jonë për sot, ka një shije të mrekullueshme dhe një aromë shumë të mirë. Shpresojmë ta përgatisni edhe ju në shtëpia tuaja. Faleminderit që na ndoqët. Kalofshi bukur në vazhdim.